ve çok dilli ve çok etnili bir Kosova'da. Kurreshtja për informimi bëri bashk, por edhe më shumë musafiri pasi se si bëhet udhtimi pa viza, këta qytetar të Prizrenit po e mësojnë nga kryeministri Albin Kurti. Duhet të keni pasaport biometrike, mund të udhtoni vetëm 90 dit brenda 182, duhet të posidoni informata dhe dëshmi mbi qëllimin e udhtimit, duhet të ofroni dëshmi se ku do të qëndroni gjatë vizitës, tek të afërmit apo në hotel, si dhe dëshmi të mjaftueshme financiare e bilet kthyese. Shefi qeveritar po thot se lëvizja e lirë që nis për pak ditë të shfrytëzohet me maturie, jo të kesh përdoret. Pra nuk është thjesht aftësia për të shkuar në një vend tjetër, por për të mos munguar në momentet e çmueshme të jetës, për të qenë aty për njëri tjetrin e për të mos munguar në kujtime të cilat zgjasin gjatë gjithë jetës. E informatat që morën qytetarët thanë se ishin të jetë të nevojshme. Formimi ke shumë i qartë, besoj se shumica prej neve që kemi prezent aty, kemi marrë informatat mjaftueshme. Po, informimi është shumë i qartë, unë i kam të gjitha informatat për të udhëtuar. Nga 1 janari 2024 të Kosovare do të mund të lëvizin lirshëm pa viza.